është ora 6 e mëngjesit dhe këta buldozhirë që 2 orë janë vënë në punë. Objekti në bulevardin Nikola Karev tashmë ishte gjysmë i rënuar. Makina që po e rënojnë objektin ishin dërguar me urdhër të komunës Qendër, sepse investitori si u përgjigj ftesës për ta rregulluar dokumentacionin gjegjes për ndërtim. Bëhet fjalë për ndërtim pa leje, konstatuan inspektori i komunës Qendër së bashku me inspektorin për ndërtim nga Inspektoriati Shtetëror për Ndërtim dhe Urbanizim. Disa herë objektit i është dërguar letër që investitori të vjen në komunën Qendër, mirë po askush nuk është përgjigjur, thot në një komunikat për media Komuna Qendër. Rënimi i objektit kishte filluar në orën 3:30 të mëngjesit. Për këtë punë ishte thirrur edhe policia për siguri, edhe pse nuk dihet se kush është investitori. Sipas inspektoratit komunal, ndërtuesit i është tërhequr vërejtja për ta ndalur punën në objekt, meqë s'kishte leje, por kjo vërejtje është injoruar. Pas largimit të policisë dhe inspektorëve të komunës Qendër, në vendin e ngjarjes u pan disa punëtorë. Të njëjtit thonë se nuk e njihnin investitorin e objektit. Asnjëri prej tyre s'donin të flisnin para kamerës dhe po vazhdonin të largonin mbetjet inerte pas rënimit.